Kemi drejt për drejt në studio të nderuar shikues, siç e lajmërova, është biseda tani në rubrikën Opinion me ish-kryetarin e Parlamentit zotin Kastrioti Islami. Zoti Islami, përshëndetje, mirëserdhët në studio. Faleminderit. Sigurisht do të flasim për ndryshimet kushtetuese, për të cilat do doja një koment tuaj në radhë të parë, më pas për të folur edhe për reagimin e fortë të ndërkombëtarëve. Në fakt ky është lajmi për ditën e sotme. Kemi parë edhe përmes fleshit informativ me titra gjatë kohës që prisnim të futeshim bashkë në bisedë. Shqipëria është një vend i pambarur me një sovranitet të bashkëndarë, sepse duhet i themi të vërtetën në sy qytetarëve, në momentin që ti bësh antar i NATO-s dhe tenton të bësh antar i BE-s, një pjesë e sovranitetit vjet në bëhet i përbashkët, pra bashkëndahet, që do të thotë? Do të thotë që vendimet që vendosen në Bruxelles ose në NATO janë dhe vendimet për ty. Edhe kur ti mund të keshën kundër, apo nuk keshë shumë dakord, ato vendime janë dhe për ty dhe ti në i farë mënyre je i detyruar ti zbatosh ato vendime. Këtu, ndo njëri mund të thotë broda që në oprek sovereniteti, por ti ke pranuar që një pjesë e sovereniteti të vjetë në zonën në midis dy vëndeve. Dhe duke qenë antari NATO-s, duhet kuptojmë një direkt, ka edhe të mirat, ka edhe këtë defekt. Le ta themi në sonjza, se nuk është defekt, dizavantazh. E mira kush është që në Shqipëri nuk ndodhin më destabilizime si që ishin ato të 97-ës, sepse NATO nuk mund pranoj që një vënd i NATO-s të destabilizohet në ato mënyrë, sepse ka një detyrë që të, dhe prandaj dhe ideja që shpesherë flitet, pse s'bëhet si para 97-ës, pse nuk bëhet kështu, sepse është një vënd i NATO-s, shumë e rëndësishme kjo. Dhe në këtë kuptim, Shqipëria duhet tjetë shumë e kujdesme, sidomos në momentin kur do të bëhet të hapi negociatat me BE-n. Negociatat me BE-n janë një gjë e mirë që e duan shqiptarët, e kanë thënë që nga 91-shi, por ka dhe detyrime. Unë i kam thënë në mënyrë të thjeshtë, në qofë se do futesh në një familje më të mirë se sa që vetë, duhet lash, duhet pastrohesh, duhet kryesh, duhet lash këmbët, duhet i këpucët të vjetra, po duhet i lustroshe, këshu me ratë, duhet e korosesh, pra ka ca regull atje. Dhe ata kanë ardhë në Shqipëri dhe kanë thënë, që kanë thënë? Kanë thënë që merë një vesh për reformën zjedhore, konkretisht. Si të merë një vesh, opozita ka dalë nga parlamenti, ka një grupim tjetër që hiqet si opozit, po që nuk është opozit, pse s'është opozit? Ja ta themum pse s'është opozit. Merni të gjithë ligjet që ka kthyer Komisioni i Venecias. Këta bishtat të Edi Ramës kanë votuar pro, si Edi Rama, dhe ka ardhur Venecia dhe i ka gjuajtur në shuplak. Majoranca e ka marrë për sipër, po këta që janë opozit, s'mund të jenë opozit të miratojnë ligje të cilat Venecia i ka quajtur antikushtetuese në kushtet dhe rrethanat e mungesës së gjykatës kushtetuese. Pra nuk janë opozit, këta duhet ta dinë shumë mirë dhe shqiptarët e dinë shumë mirë, pavarësisht se mundohen të luajnë me inteligjencën e shqiptarëve, duke thënë që kjo është opozita brenda. Megjithatë, ata me Edi Ramën autor të gjithë këtij lëmshi po luajnë rolin e opozitës. Atëherë ndërkombëtarët i kanë thënë, gjeni një mekanizëm dhe kanë ndërtuar mekanizmin e Këshillit Politik. Mekanizmi i Këshillit Politik është Komisioni i Reformës Zgjedhore që ka qenë 25 vjet para se Edi Rama të vinte në parlament. Dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore është Këshilli Politik i cili funksionon me konsensus. Dhe i kanë thënë, bëni gjithçka që keni për të bërë atje brenda, çfarë keni, dhe nëse nuk bini dakord, lireni hapur dhe ka lënë hapur. Nëse s'bien dakord për këto, do vazhdojmë hapur. Dhe mbasi ka bërë një produkt ky Këshill, që është ai vendimi qofse kujtohet me firmat e gjithë antarëve dhe në këshill kanë qenë të gjitha, ka qenë dhe PS-ja, ka qenë dhe PD-ja, ka qenë, pra PD-ja ka përfaqësuar opozitën dhe LSI-ja dhe opozita parlamentare, kanë qenë të gjitha atje. Pra, dhe kanë nxjerrë një produkt, të cilin e kanë firmosur të gjithë dhe ka dalë ministri i jashtëm i Shteteve Bashkuara, ka dalë komisioneri i BE-s, ka dalë ambasadori i Tiranës dhe kanë përshëndetur këtë. Dhe ka thënë vazhdoni me këtë rrugë. Po tani, a mund të bëhen ndryshime jashtë Këshillit Politik? Ndryshime të reformës? Absolutisht jo. Sepse Këshilli Politik dhe njëherë tjetër, dhe kjo është loja që bën Rama. Rama edhe prandaj shumë e lehtë për ta kuptuar dhe shqiptarët e kuptojnë pavarësisht hileve dhe djallëzisë së tij, që thotë unë atë që ka vendosur Këshilli do ta miratoj, se nuk e ndryshoj dot, sepse i kanë thënë ndërkombëtarët mos e ndryshoj, dhe ky luajn me lojra fjalës që unë atë zë ndryshoj, po do ndryshoj sa dira tjera. Jo. Ata i kanë thënë çdo gjë që ke ndërmend të bësh për zgjedhjet, se janë rregullat e lojës, do shkosh në Këshill.
do shkosh në këshill, do vendoset në këshill me katër palët që janë atje dhe do i sjellësh këtu. Kurse ky bëllojër, unë këshillin do i miratoj, po do bëj edhe ca gjëra tjera. Dhe kjo është totalisht kundër mekanizmit që mbështet dhe prandaj dhe komuniteti ndërkombëtar ka reaguar dhe ndjehet keq se thot, ore këta po bëjnë lojë, ç'është kjo lojë tinzare dhe djallëzore? Ne i themi që shkoni në këshill e kanë pranuar, shkoni diskutoni në këshill kanë diskutuar, prodhoni një material e kanë prodhuar, e kemi përshëndetur që e kanë prodhuar, i kemi thënë shkoni miratoni e kanë detajuar, e ka në momentin që miratoni thonë, jo, ne do bëjmë dhe një gjë tjetër që s'do e sjellim në këshill. Ky është prandaj është mashtrim i trash dhe prej një ignoranti të Edi Ramës pamadhes se thot mua nuk më hiqet njëri si për budalla, po është budalla, nuk është puna se hiqet për budalla dhe e mbajnë të tjerë për budalla. Është budalla mënyra se si i flet Gjermanisë ose Bashkimit Evropian, sepse ka folur dhe Soreka, ka folur dhe komisioneri apo dhe Shtetet Bashkuara. Shtetet Bashkuara bile ka shkuar dhe akoma më larg, ambasadori foli për rotacion, jo vetëm që përshëndeti marrëveshjen, por ama mendon se me lojrat e tij është në nivel të ulët, këtu është ambasadori, këtu është ambasadori, Van de Puli po nuk është shumë i rëndësishëm, unë e pres. Dhe e di kush është arsyeja? Ka një arsye Rama. Rama do të negacioj mos ndëshkimin e tij. Rama kërkon të bëhet interesant duke luetur lojën e fort, që ta thresin dhe të shkojt i thot, arë, unë s'ka ma zhje, jam gati të bëjt qatë do në ju, po thuajt mos më ndëshkojnë, se në Tiranë duhet më ndëshkojnë, dhe pretë të thonë ata, për qatë do, edhe të thot atë që i tha Metës dhe Bashës, duhet bëhem president, se vetëm garancia që kam është bëhem president. Dhe kjo është loja që bëna i, pra bën të gjithë të lojë për të rritur pazarin e mos ndëshkimit. Tani, përballë kësaj situate, opozita në të shkushte gjëndet, sepse duket si kur gjithshka shigjetohet tek opozita. Dhe duat prekim pak koalicionet para zgjedhore, Zotë Islami, për t'i sqaruar ato, si kurse edhe listat e hapura. Po, opozita nuk është në kushte, po të krasosh me këto 7 vjetë, ndoshta janë në kushtet më, le të themi në thonjza, më të rahatshme, sepse një opozitë s'mund jetë në kushtet rahatshme kur majoranca sillet keq, por nga pikpamja relative me këto gabime, sepse marrëdhënia nuk është më midis Edi Ramës, një personazhi hajdut i lidhur me kriminalët, që ka thënë dhe Parlamenti Evropian, i lidhur me trafikantët që ka thënë Parlamenti Evropian, një që i ka thënë mos bëj PPE-t, e të kështu me radhë, njeriu që ka menaxhuar më keq krizën që ka thënë Fondacioni Forbes e kështu me radhë. Pra nuk është, ky e ka tani nuk e ka më me opozitën. Ky e ka me komunitetin ndërkombëtar, pra Edi Rama ballafaqimin e ka me komunitetin ndërkombëtar, se deri dje nëse të kujtohet thoshe kështu, po si mundet mua më mbështesi Amerika dhe BE-ja dhe nuk më mbështet PD-ja, kur vjen te puna. Kurse tani thot, unë e njoh atë, po ai është miku Lulit e tjerë. Këtu s'ka, gjermanët nuk kanë mik asnjërin, sepse bëhet fjalë për hapjen e negociatave për një vend që duhet futet në BE dhe ata duhet flasin me elektoratin gjerman, pse po japin, pra një vend hajdut, një vend i lidhur me kriminalët, një vend që menaxhon krejt krizën, një vend që krijon numrin më të madh emigrantëve në Gjermani, më të madh se sa vendet në luftë. Ky vend u dashka edhe të bëjë një reformë që Edi Rama të rrinë në pushtet, dhe pse e bën gjithë këtë lojë, se do të negociojë që të rrinë president. Po që pun ka ky me nenjër? Ky s'ka lidhje fare me demokracinë. Pra, opozita është në kushte, dhe opozita e di çfarë qëndrimi ka thënë, çfarë do që të keni, gjërat më gjenerale, jo më kjo idiotësit, edhe do vijë ato pyetje që thuati. Jo vetëm këto idiotësit që doni ju, po edhe gjërat më gjeniale të ketë, shkoni në këshill politik, vendoseni atje, bini dakord, çfarë s'bini dakord. Zoti Islami, ju thoni që opozita është në kushte deri diku të rehatshme. Në krah relative po them, ti jemi relative. Po ti jesh për mua, po ti jet për mua, unë e shtyj Edi Ramën në këtë ulli dhe ka dhe njerëz aty brenda PS-s, ka dhe këshilltar që paguan me lek shumë, e shtyn në këtë ulli. Edi Rama do të përfundoj keq e më keq. Dhe unë e shikoj në pamje. Nuk merr avantazh Rama nga këto ndryshime kushtetuese? Nuk i bën dot. Ramës do t'i vi shuplaka më e ashpër se sa që ka ardhur këtë ditë. Si? Do t'i vi nga ndërkombëtarët. Siç i ka ardhur Gaddafit, unë e shikoj pamjen e tij në mjekër si Gaddafi, syt i ka si Saddam Husseini. Pra ai është nuk është i çakorduar. Pra ai do t'i vi fati i tij, dhe ai ka dhe fatin e keq edhe të një miku tij që punuan për ndarjen e Kosovës. Dhe i ka dalë dhe ati emri, dhe do t'i dalë emri që edhe ai ka qenë, ja ka nxjerë, ish Carl Bildt, ish kryeministri i Suedisë, ka thënë, i kam thënë Edi Ramës mos u merr me ndryshimin e kufive. Ja ka thënë ai i pari. I ka dalë nga John Bolton, po
është mburë vetë në parlament, kam folur për John Bolton, për Kosovën dhe u mburë. Dhe njëri nga lojtarët që luajti këtë lojë, i cili është etiketuar tradhtar, po edhe këtë kanë filluar ta etiketojnë në gjithë hapësirën shqiptare tradhtar, është në Hagë dhe po kërkohet jepet dorëheqja nga president. Kështu që edhe këtij do t'i vi dal nga dal, është në këtë rrugë, është në këtë dishezë dhe do të shkojë në këtë dishezë. Dhe unë po të isha do ta shtyja sepse ky meriton këtë fund, ky nuk meriton fund tjetër siç e meriton. Prandaj thash që opozita është në pozita të rehashme relative. Një opozitë demokratike duhet ta korrigjonte, por Rama do ta çojë marrëzinë deri në fund, do ta kapusi duke e trashur. Le ta trashë. Flasim pak për listat e hapura, zoti Islami. A do të hapen vërtet ato në këtë mënyrë me këto ndryshime? Jo, ka një diskutim i cili është më hapen lista. Po, ja ta them unë. Ka një diskutim i cili është bërë dhe publik, por është më shumë emocional se sa racional. Unë nuk kam parë asnjë që të ulet dhe të bëj diskutim racional. Unë vet nuk kam asnjë lloj kompleksi për asnjë lloj ndryshimi që mund të bëhet këtij sistemi, qoftë vetë sistemi, duke vendosur një sistem drejt. Nuk më shqetëson fare kjo gjë. Çdo gjë mendoj duhet bërë siç është bërë më përpara me këshill politik këtë radhë ose me komision reformës zgjedhore. Sepse këtë radhë, meqense parlamenti ishte legjitim, nuk bëhej dot komision dhe meqense rrethanat po opozita ka dalë nga parlamenti. Pra, por Rama pse i bën Rama është pyetja më e saktë. Pse Rama i bën? Rama e para punës një herë bën sikur hap listat, sepse gjoja pas ka thënë populli, ka thënë opozita, në fakt ato janë bishtat e Edi Ramës, dhe në fakt ka thënë që do hapen 2 të tretat dhe 1 treta do rrihen mbyllur. Pra, kjo është hapja e pjesëshme nëse lexon kushtetutën. Pra, ndryshimin kushtetues që kanë bërë, që është një ndryshim i pa jo legjitim dhe i pa moralshëm, dhe ata njerëz që e kanë bërë duhet të ndëshkohen pavarësisht se bëjnë pjesë në parlament dhe duhet të fshihen pas parlamentit, duhet të ndëshkohen keq në këtë vend, sepse në këtë vend nëse nuk ndëshkohesh për plerat, nëse nuk ndëshkohesh për qeverisjen, nëse nuk ndëshkohesh si ministër për vjedhjet e kështu me radhë, ky vend do thotë kështu, bëhet një skandal 3 ditë zgjat dhe vjen tjetri. Dhe vjen i radhës dhe thotë lera atë tjetrin se unë do vjet për vete. Dhe ky vend do vuajë gjithmonë njerëzit e pambrojtur, qytetarët e thjeshtë. Pra, prandaj duhet të them që duhet bërë një ndryshim dhe ata duhet marrin ndryshim që kanë bërë ndryshime kushtetuese pavarësisht dhe është turp që ata njerëz atje kanë bërë këto ndryshime kushtetuese të cilat e din shumë mirë që duhet kalojnë nga këshilli politik. Dhe e para kanë bërë një hapje të pjesshme të listave. Pra nuk i kanë hapur listat siç i do populli. Nga njëra thotë i do populli kaq %, dhe nga ana tjetër kanë bërë të pjesshme, e kanë gënjur prap popullin. Pse? Sepse Edi Rama do ta ketë në dorë dhe hapjen e listave, çdo të thotë. Do që kukullat e tij ti vendosit te 2 të tretat, se ka dhe kukulla aty ai. Ka kukulla nga ato. Dhe këto që kanë bërë atë reformën janë kukulla, kurse oligarkët do i thoni shkote pjesa tjetër konkuroni te pjesa tjetër e hapur. Dhe oligarkët do konkuroni me oligarkët e tjerë, kurse kukullat do t'i vendosë kjo listë. Pra, kjo është qëllimi i Ramës. Pra, ka bërë një ndarje duke menduar se ky e ka gardhin të fort, pra ky ka një vilë të madhe, të cilën e ka me muret larta dhe me kangjëlle, dhe thot, brënda kangjëlle do ve kukla, jashtë kangjëlle të kam zjerë oligarkët, ju luftoni me oligarkët. Dhe prandaj e ka bërë gjysë të hapur dhe listën e hapur. Dhe listën e hapur tani duhet me nduar në mënyrë racionale, unë nuk e dhe personalisht... A jetë a qartë, në fakt, nuk kam qënë kur për listat e hapura, nuk kam të qyër dhe nuk kanë efekt që di bërës. Pra, edhe njërë tjetër. Shqo, mashtrimin e Ramës, që unë nuk jam dakord për këtë, ose, shqo, edhe unë shkova për marveshje, nuk e bëjmë në ambasad, po qova Damjanin, i dhash mandat Damjanit, po unë jam kundër asaj marveshje. Këto e në lodra. Për marveshjen të letë prishet, gjithësësi. Jo, jo, a i tha njerë e një minutë, po nuk jam band, të prishja i, leta prishja i. Dakord, leta prishja i. O, për doja thot, ne kemi shku, kemi bërë një marveshje. Shqo, njerëzit martohen. Martesa është një marveshje. Mund të prishin njëri. Po mban dhe përgjësin dhe ka të gjitha detyrimet e prishjes marveshjes. Edhe Edi Rama, le ta prishin marveshjen, qofse do. Pra, ai thotë unë nuk jam dakord për marveshjen, ja, as më duhet fare siç a thotë kim publik. Unë di që ka ardhur marveshje, ka sjell Damjanin, ka qenë Oerti, ka qenë Petrit Vasili, ka qenë dhe Rudina. Ka në rënd dakord. Sigurisht në një marveshje të gjithë do tolerojnë, kupton se unë duk të ti do atë, unë duk të unë, ka në rënd dakord. Ka në rënd dakord.
ti s'më duhet mua fare të më thuash mbas marrëveshjes që unë s'isha dakord për atë që deshe ti, po ajo u miratua kurse unë isha dakord. Kjo është loja e shëmtuar e hileqari, e kupton? Kjo është për të shplar trurin njerëzve të vet, që njerëzit të vet thotë, "A shiko sa Edi Rama është i mirë, pranon dhe një marrëveshje që se desh." Jo, mor, jo. Sepse Edi Rama ka dashur dhe në atë marrëveshje të bëj gjëra të poshtra dhe të liga që se kanë lënë dhe prandaj është i pakënaqur. Ashtu. Dhe aty kanë diskutuar dhe për sistemin, kanë diskutuar dhe për votimin e emigrantëve. Dhe kanë thënë, njëri mendon kështu, tjetri mendon kështu, nuk i kanë thënë gjitha. Dhe kanë thënë, kanë lënë një pikë hapur. Në qoftë se kemi ide të tjera geniale, jo ide idiote si Edi Ramës, po geniale, që bjen një gjeni ose një çmim Nobel, thotë bëni këtë gjë se është mirë për Shqipërinë, do ta sjellim këshill politik, kanë thënë. Do ta sjellim këtu, do ta diskutojmë. Por ram dakord, mirë, po s'ram dakord. Pra supozojmë se çështja e Lisave është e hapur. E para njëherë ky e ka shkatëruar çështjen e Lisave. E ka bërë e do një pjesë për kukullat, një pjesë për oligarkët. Pra ky e ka shkatëruar. Pastaj hallin nuk e ka aty, hallin e ka tek koalicionet. Vet ka ardhur koalicion me Edi Ramën, me Ilir Metën. A ndalohen koalicionet? Koalicionet shiko tani çfarë hile bën, se bën edhe këtë sot tha. Koalicionet nuk ndalohen thot, kush e ndalon thot presidentin thot me Lul Bashën të dalin bashkë. Shi çka ka bër? Ka bër këtë sepse ne kemi dy lloj koalicionesh në Shqipëri. Kemi koalicion të përbër dhe koalicion e shpjeguar me ato që janë tifozësh, do dalë ekipi me një bluzë. Siç u futën Mediu këta në bluzën e PD-s, por mund të dalë edhe me disa bluza siç është koalicioni i përbër që është bër Meta me Ram në 2013-ën. Pra mund të dalin edhe me koalicion të përbër dhe ligje parashikon dhe me koalicion të përbër dhe ky tani çfarë ka bër? Ky ka fshir koalicionin e përbër, thot koalicionin tjetër kam lënë. Pra ky thot Monikës, shko futuni në një bluze me PD-n dhe pastaj do t'i gjuaj, a e kuptoni kush është bashkuar? E kuptoni kush do të më mundi mua këta? Sepse ka dhe një gjë që partitë nuk bëjnë dot koalicione të tilla. Sepse kanë probleme, një segment nuk do një lider, një segment tjetër nuk do një lider dhe ky do të luajë me këtë. Pra ky çfarë ka bër? Ky për vete i ka eliminuar gjithë partitë. Ka eliminuar PSD-n, ka eliminuar PDS-n, ka eliminuar PA-n, i ka eliminuar gjithë tjera dhe thotë, me që unë vetë nuk kam me cilë të dalë më dhe jam fillikat i vetën, me tepsi dhe me timon dhe voda vetëm dhe popullë i bëshikon vetëm, as ju mos u bëni bashkë. Ndërkohë që këta thonë, ore si që edhe ti në 2013, nduam dhe ne këtë koalicion që është, kaqë. Pra ky është kundër koalicionit të përbërë, pa marësi se luan me lafe, luan me skema, hile qare, tinzare, sepse njerëzit nuk i njofin detajet. Pra ky është kundër koalicionit të përbërë. Ky nuk do që opozita të dalin e bashkuar në një koalicion të përbërë. Ky thotë, o futin në një koalicion në një bluze të gjithë bashkë, ose dilin tek e tek. Sepse tek e tek, unë ju hap gjithë dhe ju. Pra, ky do të shkatëroj pikërish atë frym opozitare që është ndërtuar, pra nuk ka qëllimin e mirë të hiqe koalicionit dhe pësaj thot Europa e ka kështu, e ky ka kështu, që i tërkon Europa dhe bota ka edhe me koalicionit dhe pa koalicionit, të gjitha variantet i ka Europa dhe bota. Dhe kjo baret shumë nga rrethanat. Pra, do t'i mbash partitë e vogla, kur është diskutuar atëherë, është diskutuar sepse kur bëhet një ligj elektoral, kur dezinjohet një sistem elektoral, pyeten liderët e partitë kryesore, çfarë doni, i dum 1 2 3 4 5 pika. Pastaj bëhet një pyetje e pyetjeve. Pyetja e pyetjeve është: si mendoni sistemi politik shqiptar, si do ishte më mirë, do ishte me shumë parti apo me qeverisje të qëndrueshme? Qeverisje të qëndrueshme do thotë me 2-3 parti majtas, 2-3 parti djathas dhe partitë teritoriale që quhen apo minoritare që ti si shmang dot. Atëherë është vendosur që do ketë pra të tillë sistem që do të prodhohet dhe kanë rënë dakord. Nëse bien dakord ndryshe, duhen me 18 parti, ta bëjnë. Nëse duhen me 2 parti si në Amerikë, ta bëjnë. Nëse duhen me 2 pole si në Angli dhe Francë, ta bëjnë. Nuk thot njerëj, po duhet kalojnë nga këshilli politik. Po s'kaluan nga këshilli politik, do të hanë shpulla dhe grushta dhe shqelma nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara dhe mos i gënjej mendja në njërin që Amerika është me ne po flet dhe Gjermania po flet. Von der Pulis është i fuqishëm kështu. Është gënjeshtër, më dëgjoni mua. Do vinë në ditët në vazhdim, shikoni vllaun kosovar, se çfarë rrit 3 vjet në Hag dhe mundet nga Haga të japi dorëheqje nga presidenti. Faleminderit Zoti Islami për bisedën. Shkëputemi për publicitet dhe kthehemi përsëri.